Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'de falendurim Allah'ın subhanahu ta'ala ndër sapatja dhe mëshira. Qofshin bi Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, familjen e ti të ndershme, shokët e ti besniksin bë të gjitha ta të cilët e ndjekin rrugën e këti pameri dherin ditën e gjikimit. Pra vlezër të ndershme, ashtu sigur se dhe e keni pa në lajmrime. Sot është ligjerata e parë në ciklin e ligjerata në të cilët inshallah ne do të flasim në lëmin e tefsirit ose lëmin e komentimit të librit të Allahut xhallahu ala. Pra normal, tefsiri si shkencë, o shkencë domethënë prej shkenca e më të vjetra, e cila domethënë ka lind si shkencë që në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po gjeneratat e më vonshme domethënë kanë filluar që ta mbledhin edhe ta përmbledhin shkencën e tefsirit në për libra. Mirë po si lëmi ka dalë që në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si për shembull kur ka zbritur ndonjë ajet edhe ka qenë e qartë e pa qartë për shumë diçka prej ajetit kuranor, sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë shpreh interesim rreth atij ajetit, rreth kuptimit të ajetit, ose shkaku se pse ka zbritur një ajet, në cilin vend ka zbritur e kështu me radhë. Do të thonë, këto janë ajo zanafilla e parë se si ka lindur shkenca e tefsirit. Andaj edhe janë shkruar libra voluminos në këtë lëmi, do të thonë sigurisht se për shembull kemi librin e Ibn Xherir at-Taberi, thani, i cili ka jetuar viti 224 edhe 310 hijri. Dhe me thani, kjo është një prej libra e më voluminos, i cili është në disa 26 vëllimi ose 30 vëllimi, në varsish prej shtypit. Thani, është prej tefsirave më të vjetër, të cilët egzistojnë edhe jonë për librarit tona. Kemi edhe tefsirat të ndryshëm, sigur sa është tefsiri i Ibn Kethirit, ose tefsiri i Kurtobijut, e kështu më rap, mirë për përgjithsi ne në tefsirin tonë, ose në komentin, e këtyre ajeteve të surës el-Luqman, sikur se edhe e kini pa, isha do të bazohemi në tefsirin e Ibn Kethir, edhe në tefsirin e Ibn Xherir at-Taberi, pra në konkretisht në tefsirin i cili është prej tefsira e më të vjetër edhe më të bereqetshëm, i cili normal është tefsir që është referencë të krejt në përgjithsi në dunjo. Të krejt, dhe më thanë, djetarët, ma di edhe djetarët të cilët kanë qenë më vonshëm, sigur se për shumëllë Ibn Kethiri, e ka marrë edhe si referencë, dhe më thonë në përpilimin e tefsirit të ti, është bazuar edhe në tefsirin e Taberiut. Andaj edhe tefsiri i Ibn Xherir at-Taberi është tefsiri i plot, dhe më thonë prej surën Fatiha deri në surën En-Nas. Ne inshallah do të ndalemi në tefsirin e surës Luqman, më pastaj posa ta kryjmë këtë brenda disa ligjeratave, inshallah do të vazhdojmë në tefsirin ndonjë sure tjetër derisa ti plotësojmë ato, dhe më thanë, atë ciklin e, dhe më thanë, të cilin e kam si për detyre ka marrë unë që ta kryjmë. Andaj, tefsiri surës Luqman, pra surja Luqman është prej sureve të cilat janë mekije, pra sure të cilat kanë zbritur në Mekë. Pra ka kategorizime ndryshme të sureve kuranore. Një prej atyre kategorizime ose ndarjeve të sureve është se ndajnë sure të Mekës edhe sure të Medines, pra sure të cilët kanë zbritur në Mekë dhe sure të cilët kanë zbritur në Medine, ose sure të cilët as nuk kanë zbritur në Mekë e as nuk kanë zbritur në Medine. Kur jemi te suret e Mekës dhe suret e Medines, normal ka disa dallime esenciale të cilët i dallojnë për nga natyra vet, nëse e marrësh një sure edhe e lexon, ke mundësi vet ta hetosh pa mos me e ditë sa është sure Mekase apo Medinase. Në qofë se e shedë, dhe me thonë, tematikën të e cila gjendet në atë sure, ke mundësi që vetë gjikoj edhe thua se kjo është sure Mekase ose sure Medinase. Dhe me thonë, konë disa veqori, pre atyre veqorive më kryesore është se suret Mekase në përgjithsi flasin rreth tauhidit, një shmëri sa Allahu xhallahu ala. Për shkak se natyra e, ose ambienti në Mekë ka qenë i tillë, pra njerëzit në Mekë kanë pat nevojë për më shumë ti për këtë gjë. Përderisa sure të cilët kanë zbritur në Medinë, përgjithsi janë sure, sigurisht se surja Al-Baqara. Thanë sure medenie, përmban në veti çka? Përmban dispozita për rregullimin e jetës shoqërore në Medinë, apo jo? Për shkak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Mekë nuk ka pas shtet. Kur vin në Medinë, më thanë e vendon kur themelin e shtetit edhe njerëzit muslimanët kanë pat nevojë për dispozita për rregullimin e rendit shoqëror, familjar, individual, e kështu më radh. Andaj edhe surët Mekase dhe surët Medinase, do të thonë kanë disa dallime, një do të thonë kjo është një prej shumë dallimeve të cilët i ndajnë, do të thonë surët Mekase edhe Medinase. Pra surja Luqman, pra edhe emërtimi i kësaj sures prej nga, për shkak se emërtimi i surëve është wahi, edhe shpallje prej anës së Allahut xhelaluhu.
Dhe pra kjo sure fillon me Bismillahirrahmanirrahim, si të gjitha suret kuranore, normal në përjashtim të sures Teube. Edhe tregimi kryesor në këtë sure është tregimi i Lukmanit, i cili ka qenë një njeri i urtë aso kohë, pra nuk ka qenë pejgamber. Pra Lukmani nuk ka qenë pejgamber, për këtë inshallah do të flasim pak më vonë, për këtë çështje, sikush ka qenë, edhe si ka qenë, edhe cilët kanë kanë mendimet e dietarëve rreth Lukmanit. Andaj edhe nga tregimi i Lukmanit alayhissalam, i cili gjendet në, më thanë, në këtë sure, më thanë, kemi mundësi që ne ta hetojmë edhe ta shohim se çfarë pozite ka pat Lukmani, më thanë, në atë rrethin cilin ka jetuar, edhe pse Allahu xhelala e ka përmendur këtë person, edhe këshillat e këtij personi, të cilët gjenerat pas gjenerate, do të thonë, do përçohen edhe do barten edhe do jenë, do të thonë, mësim për jetën tonë të përditshme. Pra, ky Lukman kush ka qenë, inshallah do të mësojmë pak më vonë. Pra, pasi sikurse edhe e tham, kjo fillon surja me Bismillahirrahmanirrahim. Edhe thot Allahu xhalla ala në fillim të kësaj sures, Elif Lam Mim. Me thanë, bë, fillon kjo sure me tri shkronja. Tri shkronja të cilët janë të ndara, të cilët në veti, në basta asaj që ka e shojmë ne, nuk kanë, si me thanë, një farë kuptimi ose në gjuhën arabe, nuk kanë një kuptim të cilin ne e dim. Përsa i përket këtyre sureve, sikur të sure Al-Baqara, që fillon Elif Lam Mim, ose Elif Lam Ra, ose surja Sad, ose surja Kaf, ose surja Al-Qalem, që fillon me Nun, më thanë, këta janë shkronja, sikur se me thanë në gjuhën Shqipe, A, B, C, edhe më pastaj fillon ajeti. Ndërsa kuptimi i këtyre shkronjave të cilat janë në librin Allah Xhala Ala, në bazë të asaj çka ne e shohim, me thanë nuk e gjejmë ndonjë kuptim e cila përbën ndonjë fjalë. Edhe kjo është urtësi prej Allah Xhala Ala. Sepse Allah ka zgjedhur që disa sure kuranore, 10 sure kuranore, ti filloje me këta shkronja të cilat për ne, do të thonë, janë të paqarta edhe janë, si më thon, mister. Do thonë janë sekret për ne, më thonë, nuk janë diçka të cilën ne kemi mundësi që ta dim se çka do të thonë kjo Elif Lam Mim ose Elif Lam Sad ose Elif Lam Ra e kështu me radhë. Nuk kemi mundësi që ne ta dim një gjë të tillë. Andaj edhe shumica dërmuese e dietarëve, do thonë, nuk kanë fol rreth tyre edhe janë ndalë, më thonë, kur kanë arritë tek ta, kanë thonë kjo është në urtësinë edhe në diturin absolutet Allahu subhanahu wa taala, edhe neve normal nuk na takon, edhe as që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk ka fol për këtë. Pa derisa i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam s'ka fol për këtë, normal edhe neve nuk na takon që ne të flasim rreth tyre. Ajeti në Ra thot Allahu xhala ala, tilka ayatul kitabil hakim. Pra këta janë ajetet e librit të urt. Pra ajetet e librit të urt. Pra sigurisht edhe e dim. Më thanë, libri Allahu Xhala Ala përbohet prej sureve, sure të cilët përbohen prej ajeteve. Pra, këta ajete, normal, në gjuhën Shqipe, më thanë, është përkthyer si argumente. Pra, ajete të cilët e përbëjnë një tërsi e cila e ka emrin sure, dhe ata sure të cilët e përbëjnë një tërsi më të gjerë e cila e ka emrin Kur'an, ose libri, ose musafi, pra fjale Allahu Xhala Ala. Pra, këta janë ajetet e librit të urt. Pra, Allahu Xhala Ala e ka quajtur këtë Kur'an libër. Pra el kitab, pra libër, pra emrave të shumët të Kur'anit, prej sinonimeve të Kur'anit është se e ka emrin kitab. Prej sinonimeve të Kur'anit është el furkan, i cili e ndan të vërtetën prej të pavërtetës. Po ashtu e prej emërtimeve të Kur'anit është e dhikr, inna nahnu nazzalna dhikra, inna lehu lahafidhun, ne kemi zbritur dhikrin, pra Kur'anin, edhe ne do të ruajmë ata. Pra ka sinonime të ndryshme për librin Allahut, edhe këtu përmendet një prej atyre sinonimeve, do të thonë përmendet el kitab, do të thonë libri. El kitab el hakim. Pra libri i urt. Pse është libri i urt? Është libër për shkak se libri i urt për shkak se në ta ka urtësi. Pra në librin Allahu xhala ala, prej fillim deri në fund ka urtësi. Edhe shpesh për ne, për shembull, si njerëz ka gjëra të cilat janë të paqarta, ose sende të cilat neve na duken mjegulluara, ndërsa në librin Allahu xhala ala dietarët janë ata të cilat neve na i qartësojnë dispozitat. Sigur se ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mufti dhe sqaruesi i librit Allahu xhala ala për sahabët, po ashtu shërben suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për qartësimin e fjalëve të Allahut,
shërben, më thanë fetfat edhe fjalët e sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilët kanë mësuar te i dërguari Allahut, edhe dietarët në çdo kohë, si në kohën e Sodit e kështu me radhë, të cilët neve normal na i qartësojnë dispozitat e Allahut xhallahu ala, pasi që sikurse edhe e tham për këtë edhe arsye, Allahu e ka quajtur këtë libër Hakim. Pra, libër i cili është i urt për shkak se në ajetet e tij ka urtësi. Edhe pse neve për shembull kalojmë nëpër një ajet edhe lexojmë atë ajetin, edhe nuk shohim diçka te ajeti. Mirpo, ndonjëherë kur do të dëgjojmë ndonjë dietar ose ndonjë hoç se flet për ndonjë ajet diçka, ti do të kujtohet ajeti i cili e ke ditë, përmes çka e thosh, pse mu nuk un paska shku ndërmend te kjo të cilën ki e tha sot. Kjo na ndodhen krejtve, supozoj. Për shkak se në libri Allahu xhalala është mucize. Në veti është mucize. Edhe çdo herë kur njeriu e lexon, do të thonë ka diçka të re, edhe asnjëherë nuk është pra libri Allahu xhalala, nuk është i bezdisshëm, dhe është përplot me dituri edhe është përplot me urtësi. Thot Allahu xhalala në ajetin më poshtë, "Hudan wa rahmatul lil muhsinin." Që është aleikum salam, që është udhëzim edhe rahmet për veprimirët. Pra është udhëzim edhe rahmet për veprimirët. Pra ky libër, i cili është përplot urtësi, është udhëzim për ata të cilët e kanë hapur gjoksin e tyre për ta pranuar këtë libër. Pra nuk është kjo, do të thonë, ky libër udhëzim për njerëzit të cilët nuk kanë dëshirë që ta pranojnë këtë. Pra është për ata të cilët kanë dëshirë që ta shohin se çka, do të thonë, çka është ky Islami, çka janë këto ajetet. Çka është ky Kurani? Çka është kjo fjala e Allahut? Kush është ki i dërguari Allahut? Kush është ki Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Pra është për ata të cilët kanë shpreh gatishmëri për ta njohur hakun edhe për ta njohur të vërtetën. Ndërsa edhe vetë Allahu xhelala në ajete përmendën huden wa rahmetul lil muhsinin. Pra është udhëzim edhe rahmet për veprimirët. Pra për veprëqçit. Nëse pendohen prej normal, pendohen prej veprave të këqija dhe Allahu është, më thon ai, i cili ka mundësi që gjikur e normal. Se ne nuk i kemi hap gjoksit e njerëzve ta dim se në realitet se si janë njerëzit zemrat e tyre, normal ne gjikojmë mbas të asaj që i shohim me sytë tonë. Ndërsa Allahu xhala ala ka thonë, dhe është udhëzim edhe mëshirë për ata të cilët janë veprimir. Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati yuqinun. Ajeti pak më poshtë e sqaron ajetin pak më lart. Pasi që është interesante se fjala Allahu Xhelala ose ajetet e sqarojnë edhe e plotësojnë njëri tjetrin. Andaj edhe historikisht, më thanë, gjëja më e mirë është që një ajet ta komentojsh me ajet tjetër. Nëse nuk gjen ajet i cili e komenton këtë ajetin, atëherë kthehemi te suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për qartësimin e ndonjë ajeti, ashtu sikur se inshallah do ta shohim ne në ligjërat e sodit ose ligjëratat e ardhshme, do të shohim se si bëhet tefsir një ajet me një ajet tjetër. Konkretisht tash ky ajeti, çka e lexuam pak më herët edhe ajeti tash çka e lexova, dhe ata të cilët e falin namazin, edhe japin zekatin, edhe të cilët për ahiretin janë të bindur. Pra ky ajet e bën, si më thon, tefsir ose është koment për ajetin i cili ishte pak më herët. Pra në të cilin Allahu xhala ala thot, veprimir, pra kush janë këta veprimir? Tregon ajeti pak më poshtë, ata të cilët e falin namazin, e japin zekatin, dhe të cilët janë të bindur në ahiretin. Pra Allahu xhala ala e përmendën këtu veprat e mira. Pra atyre, pra falja e namazit edhe dhënja e zekatit. Pra 10 herë përmendet në Kur'an vlera e namazit, edhe çdo herë përmendet wa aqimus salata wa atuz zakata, falë namazin dhe japni zekatin, të cilët e falin namazin dhe japin zekatin kështu më radhë. Pra çdo herë përmendet namazi edhe përmendet zekati, edhe padyshim se kjo neve na bën me dije për pozitën edhe rëndësinë e madhe të cilën e ka namazi edhe zekati në dinin e Allahut xhallahu ala. Wa hum bil akhirati yuqinun. Pra përmendën falën e namazit, dhënien e zekatit dhe të cilët në ahiret janë të bindur. Pra përmendet falja e namazit edhe zekatit, më pastaj edhe bindja e cila është si ibadet i zemrës. Përderisa nga ana tjetër janë ibadetet jashtme, namazi dhe zekati, nga ana tjetër e kemi një ibadet tjetër i cili nuk shihet me sy. Nuk është si dhënia e zekatit, nuk është si falja e namazit, më thonë, por është ibadet i zemrës. Ajo është bindja
në çka? Në botën e mëtejme, pra bindja në ahiretit. Andaj edhe besimi në gajbin, besimi në të fshetën, është, më thamë, prej sendeve bazike në fejën e Allahu Gjellale. Për shkak se gajbë, do me thamë, diçka të cilën ne nuk e kemi pa me sytë tonë, mirë po, e njohim në përmjet asaj që ka na ka lajmëruar Allahu Gjellale, edhe që ka na lajmëruar suneti për Amerit, sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe njeri ju, kur fillon të dopsohet, gjëja e parë e cila dopsohet ajo është humbja e shpresës në shpërblim. Ose mungesa e mbikëqyrjes së Allahu Xhelala për veprat e tij, ose mos përfillja e dënimit të Allahut në ahiret. Për këtë për shembull ndodhin krime dhe probleme kështu me radhë. Për këtë për shembull ndodhen muslimani e vret muslimanin. Për shembull musliman ndërsa çon dorë dhe e vret muslimanin. Ndërsa a mediton edhe mendon rreth dënimit të cilin ka me e pas kjo vrasës në ditën e kiametit, në xhenem. Dënimi jashpër, mirë po njeri ju, kur dopsohet, ndoshta gjëja e parë që ka dopsohet e njeri ju është ajo bindja. Dopsohet bindja në ahiretin, i mungon ajo shpresa në shpërblimin e Allahut, ose për shembull nuk është i bindur thellësisht se ka medalje dhe me dhënë llogari për para Allahut subhanetale, edhe më pastaj vinë sende tjera. Thamë më pastaj fillon të lanë edhe ibadete, të cilat janë ibadete të gjymtyrëve. Për shkak se ibadete të gjymtyrëve janë shumë më të lehta se sa ibadetet edhe adhurimet e zemrës. Sinqeriteti është prej ibadeteve më të rënda që njeriu të jetë i sinqert në veprat e tij. Të ketë frikë Allahun xhelalu ala me zemrën e tij. Kretë janë ibadete të rënda të zemrës. Ndërsa ibadetet e jashtme, më thonë krejt, tash falë në saf, me një saf edhe krejt, në shikimin tonë namazit të krejt, 4 rekat, për shumë, dhe ke falë jacin, për shumë, edhe të krejt, për shumë, e shef, nga pamje jashtë me krejt njësoj. Mirë po, ndosht, ka dalim math, mes një personi i cili është aty, me mend, edhe me koncentrim, e kështu më radhe, edhe një personi i cili vetëm e bon, si me thonë, ta hek gajle në namazit. Më pas ta i thot, Allahu Gjallala, ulaike ala hudem me rabihim, ulaike umul muflihun, pasi që Allahu Gjallala i lafdron besimtarët, edhe thot dhe ata të cilët e falin namazin, edhe japin zekatin, edhe jon të bindur në ahiretin, thot ulaike ala hudem me rabihim, të tilët jon të udhëzuar prej zotit të tyre, wa ulaike umul muflihun, edhe të tilët jon të shpëtuar, pra të udhëzuar në këtë dunja, edhe të shpëtuar ku? Të shpëtuar në ahiret. Thotë Allah Gjellala në ajetin më posh, wa minë në nasi me njështëri lehu al hadithi li u dhilla anë sebili Allahi bi gajri ilm, wa jetë të khida ha huzwa u laike, lehu ma adhabu muhin. Që do me thonë, edhe ka për njerëzve të cilët sajojnë të regjime boshe që të ndalojnë prej rrugës së Allahut pa dituri. Dhe të cilët marrin pra këtë kuranin e marrin si tallje. Ulaike lahum adhabun muhin, të tillët kanë me pat dënim poshtërues. Pra këtu përfundon ajeti. Allahu Teala në këtë sure, në këtë ajet na tregon për një kategori të njerëzve, të cilët kanë qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mirë po çdo gjeneratë dhe çdo vend dhe çdo kohë i ka njerëzit të cilët bien në këtë ajet. Ka dhe me thonë komente të ndryshme të dietarëve të cilët kanë folur se për çka është për qëllim me këta jetin, për shkak se thotë Allahu Gjellala, o minë në nësi me ishteri i lehu hadith, edhe ka për njëzve të cilët blejnë fjalë të kota. Pra çka janë këto fjalë të kota? Ka komente të ndryshme prej generata e të hershme të muslimanve edhe shumica dërmuese e sahabëve edhe tabinve kanë thonë se kjo ajet është për qëllim për ata të cilët këngëtar, të cilët kanë kënduar me muzikë. Edhe të cilët kanë përdorur instrumente, kanë bler instrumente muzikore, edhe kanë kënduar këngë të ndryshme kështu me radhë. Pra edhe kjo është mendimi i Abdullah ibn Abbasit edhe shumë prej, më thon, sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe gjeneratës së hershme të tabiinëve. Pra, edhe ka për njerëzve të cilët sajojnë fjalë të kota, pra cilët janë këto fjalë të kota, të cilët ndalin prej rrugës së Allahut xhelalu. Një prej komenteve të dietarëve të hershëm, sikur sa Mujahid ibn Jabr, një prej komentatorëve më të mëdhej, i cili më thonë është si referencë në ulumul Kur'an, në shkencat e Kur'anit, thotë se është për qëllim El Harith ibn Nadhr.
El Harith ibn Nadhr, i cili ka blejt me pare dhe me të holla në atë kohë, në kohën Mekës, është më thonë, për qëllim, ka blejt tregime boshe prej popëve të huaj, domethënë prej civilizimeve të tjera, edhe ka marrë edhe ata, domethënë i ka shit edhe ju ka kënduar njerëzive me instrumente muzikore. Edhe ju ka thonë arabëve, ju domethënë arabët më tregojini për Muhamedin, se ki Muhamedi për shembull neve na tregon neve për Themudin edhe për Adin, unë ju tregoj për Cezarin edhe për Kajserat, të cilët për Farisin edhe për Rustumin e kështu me radhë. Domethënë cilët kanë qenë në historinë e lashtë. Më thonë, Muhamedi na tregoj për Adin edhe Themudin, unë do ju tregoj juve për ka, për Kajserin, për Cezarin edhe për kështu me radhë. Më thonë, tregime prej civilizimeve të ndryshme. Shumica, sikur se edhe e thash, shumica e dietarve, të sahabëve, edhe dietarve të tabiinve, kanë thonë se është për qëllim, për instrumentet muzikore, edhe kjo është, më thonë, mendimi unanim i sahabëve për këtë çështje. Përsa i përket ajetit, në fjalë, pa një prej komenteve është se në kohën Mekase ka pat prej pasanikve të cilët kanë marrë, kanë paguar me pare, me thamë vajza treja, adoleshente, i kanë paguar ata që të këndojnë kong me muzik. Edhe një, me thamë, e cila automatikisht njerëzit i kanë ndaluar, janë munduar që të t'i ndalojnë prej dhikrit Allah s.a. dhe prej librit të ti. O jetë të khidha huzua, dhe ata dhe me thane mirnin si talje. Pra e mirnin thirin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, ata e mernin si talje dhe si mahi. Sikur se edhe sot shumë njerëz, të cilët kur ja përkujton fjalën e Allahu xhala ala, kur ja përkujton udhëzimet e Kuranit edhe Sunetit, thot linja ato prallat. Edhe ka shumë njerëz të cilët e bëjnë një gjë të tillë. Ato janë pralla e sathirul awwalin, një sikur se edhe i kanë thënë edhe gjeneratat e hershme për të cilët Allahu xhala ala na ka treguar neve. Vokalu e satiru le uarin, këta janë mite edhe legjenda të popojve të mëhershëm. Pra e kanë marë librin e Allahu Gjelala në atë kohë, si kurse edhe generatat e më vonshme, e poshtu edhe generatat e mëhershme, e kanë marë si loj, edhe si mahi, edhe si talje fjallën e Allahu Smatala. Ulaj ke lehum adhabu muhin, të tilët kanë me pasur dënim poshtërues, pra dënim poshtërues në këtë dunjo, edhe në ahiret. Edhe ka më poshtërsi më të madhe që njeriu të jetë në taborin e kufrit kur ekziston tabori i imanit. S'ka poshtërsi më të madhe. Ndërsa krenaria më e madhe është që njeriu të bie në sejdë Allahu xhelala. Privilegji më i madh është që njeriu të jetë besimtar. Innal izzata lillahi jami'a. Me vërtet krenaria i takon Allahu xhelala. E tëra krenaria i takon Allahut subhanahu wa taala. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Me të vërtet krenaria i takon Allahut, pejgamberit të tij edhe besimtarëve. Por shumica e njerëzve nuk e dinë një gjë të tillë. Vazhdon Allahu xhalala thot: "Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha, kana fi udhunayhi waqara, fabashshiru bi'adhabin alim." Çdo të thon. Edhe kur ati lexohen ajetet tona, ai e kthen shpinën duke bo me ndje madhësi, sikur se mos me indegjuar, edhe sikur se me pat në veshe e ti penges, edhe sikur se me qenë i shurdhër. Të tilët, pra përgëzoj me dënim i cilë është dënimi dhemshëm, pra këtu përfundon ajeti. Pra po ashtu një kategori e njerëzve, të cilët, kur i kanë dëgjuar fjalët e Allahu Gjallala, kur a ka lexuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, fjalët e Allahut, ata e kanë kthyer shpinën, sikur se mos me indëgjuar. Mirë po, jo vetëm nuk e kanë kthyer shpinën, walla mustakbiran, më thonë, e ka kthyer shpinën, mirë po me ka kthyer shpinën me mendje madhësi. Nuk është vetëm thjesht e ka kthyer shpinën, mirë po ka bo edhe me mendje madhësi. Më thonë, me talje, me grimasa të fytyrës, edhe me çuari kokën lartë, e kështu me radhë, duke i mohuar fjalët e Allahut, subhanahu wa ta'ala. Kellem jesmaha, pra e kënë ngrit kokën, e kënë këthi shpinën, me krejt krenari, për kundrazi ajo ka qenë në shmin për ato, kellëm jesmaha, sikur se mos me indegju as pak, kënë në fi u dhunejhi wa kara, sikur se me patë të më thonë në veshët e ti, perde, sikur se me qenë të shurdhër. Pra edhe këtu është shumë më rëndësi, vëzër në dërshëm. Pa është një debat mes një muslimani dhe një filozofi, jo musliman. Edhe ki, dhe më thonë, ki hoxha musliman,
tha ka mundësi të ti lexoj disa ajete kuranore, por shkak se debati ishte në gjuhën angleze. Edhe ja lexoj disa ajete kuranore në gjuhën arabe. Edhe ai filozofi tha, pse mi lexove këto? Ai tha, shumë i përgjigjet mirë. Tha, ne si musliman besojmë me bindje të fortë se ajetet e Allahut në formën originale e kanë atë atraktivitetin edhe atë forcën që njeriu ta kthejnë. Pra nuk është për shembull njëjtë sikur se ti ndëgjosh lajmet arabisht edhe ta ndëgjosh fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Asnjëherë nuk është njëjtë. Edhe pse kjo është arabisht, kjo është arabisht. Kjo pastër gjuhë, edhe ajo pastër gjuhë. Mirë po ne besojmë, bindje të fortë kemi se fjala e Allahut subhanahu wa taala ka një farë tërheqje, më thonë, ka diçka e cila e tërhek njeriu për ta pranuar. Andaj edhe në këtë më thonë ne besojmë. Andaj edhe është interesant kjo rasti të cilin Allah Gjelala Neve na e ka përmendur në librin e ti, thot ke ellëm jesmaha. Pra, ka këthyrë shpinën me mendimat si, sikur se mos me indëgju, sikur se mos me indëgju ato ajetet. Fe beshirhu bi adhabin alim. Pra, atë përgëzoje me dënim të dhemshëm. Ma herët ajeti tjetër përfundoi dhe përgëzoje ato me dënim poshtrues, ndërsa kjo ajeti tjetër thot edhe përgëzoje ato me çka? Përgëzoje me dënim të dhemshëm. Thot Allah Gjela Ala në jetin më posh, inna ledhina amën u aminu salihati, lehum gjennatun naim. Dhe ata, me të vërtet ata të cilët besuan edhe banë veprat mira, ata kanë me pat kopshte të knatsis. Pra fjala gjenne, në gjuhën arabe dhe me thonë kopsht, edhe për këtë është quajtur gjennet i gjennet, për shkak se në gjennet ka kopshte, në të cilët besimtari do të ndjej knatsi, edhe do të me thonë, do të çmallet në to, edhe do të më thonë, do kënaqet në para ta kopshte dhe në ata kënaqësi të cilët Allah i ka përgatitur për besimtarët. Pra, ajeti e përmendën e thotë, ata të cilët amenu amilus salihat. Pra, këtë fjalë, sigurisht e keni ndëgjuar vazhdimisht, kur faleni pas imamit, më thonë, amenu amilus salihat, alladhina amenu amilus salihat. Më thonë, edhe ndoshta shumë prej njerëzve e din këtë si fjalë, mirë po, kuptimi nuk ja din. Ndërsa shpesh në Kur'an përmendet kjo. Ata të cilët besuan edhe bën vepra të mira. Nuk është vetëm besuan, po edhe bën vepra të mira. Për shkak se besimi pa vepra të mira nuk është valid. S'ka, domethënë, nuk ka besim nëse, domethënë, besimi nuk është i plotë dhe nuk është valid nëse aty i besimit të zemrës nuk i bashkangjitet edhe vepra e mirë. Pra kush janë këto veprat e mira? A është vepër e mirë vetëm t'i largojmë pengesat për juve, shkojmë dikujt për shembull t'i ablim një qumsht, një buk, ose mos i bëjsh kojshi i skeq, ose mos i hish ndërhak filanit. Këto janë, më tha, normal, veprat mira. Mirë po, në realitet, esenca e kësaj, amilus salihat, të cilët kënë bo veprat mira, është kushtet e islamit. Më tha, tauhidi, namazi, zekati, agjerimi, haxhi. Këto janë kulmi i veprave të mira. Pra këto vepra llogariten kulmi i veprave të mira. Ndër këto, më thon njëon, largimi i pengesës prej rruge, sa më thon dhënia sadaka, urdhërimi për të mirë, ndalimi prej të keqes, fjala e mirë, e kështu me radhë, më thon vepra të shumta, më thon, të cilët edhe i dini. E shohim se në këtë ajet përmendet ata të cilët besuan edhe bën vepra të mira. Pra çdo herë besimit i bashkangjitet edhe vepra e mirë. Pra çdo herë Allahu Xhelalu Ala e ka përmendur imanin, i cili është ibadeti i zemrës, edhe e ka përmendur veprat të cilat janë veprat të zemrës, po ashtu edhe veprat të gjymtyrë me të cilën ne si besimtar e dëshmojmë atë islamin tonë. Ja dëshmojmë Allahu Xhelalu Ala se ne, domethënë, ti të bëjmë iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ti, domethënë, ta adhurojmë edhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Edhe normal, edhe thonë jemi krenar edhe për para shoqërisë tonë, për para njerëzve tonë, se ne jemi besimtar. Edhe krenohemi me islamin tonë, krenohemi me namazin tonë, krenohemi me zekatin tonë, me agjerimin tonë, pra nuk na vjen turp ne prej praktikimit të sunetit, prej praktikimit të namazit e kështu me radhë. Edhe e shohim se sin këta jetë, edhe në shumë ajete të tjera, çdo herë Allahu xhala ala ka thonë amanu, alladhina amanu, aminu salihat, besuan edhe bën vepra të mira. Mirë po, është një ajet në surën Yusuf, ku thot Allah Gjellala, o ma këtharu mi uminu billahi illa o mushrikun, edhe shumica e njerëzve nuk i besojnë Allahut për pos se duke qenë mushrik. Pra shumica e njerëzve nuk i besojnë Allahut ndryshe për pos duke qenë mushrik. Pra pas ka njerëz të cilët i besojnë Allahut, por se janë mushrik. E beson Allahut, mirë po i banë edhe shirk. Edhe kjo është halli i shumicës njerëzve.
halli i krishterëve, jehudive, budistëve, ose shumë njerëz të cilët i përshkruan islamin ndërsa janë, më thanë, larg fesë Allah Gjallala, ose i, më thanë, praktikohen diçka për islamin, ndërsa praktikohen edhe shirkijate, ose bije në kufar e kështu më radhe, e kështu më radhe. Pra jeti tjetër, pra është në surën Jusuf. Andaj, o shumë më rëndësi që këtë ta kuptojmë si koncept, pra andaj edhe te ne si elisonet, definicioni imani qka është, pra është bindje, imani pra është bindje me zemër, shqiptim me goj, edhe veprim me vepra të gjymtyrve. Andaj edhe në qofse mungon njëra prej këtyre, do më thonë normal, njeriu s'ka mundësi që të jetë musliman. Qofse për shembull një njeri e ka imanin në gojën e tij, e ka në, më thonë, në pamjen e jashtme të tij, mirë po nuk e ka në zemër imanin. Dyshon, pela do ringjall, ama unë e bëj namazin, helbet, thot, ndoshta. Nuk është i bindur. Më thonë, kid nuk e ka imanin në zemrën e tij. Ka dyshime të cilat janë kufër, nuk e di ja ekziston Allahu, mirë po unë da falin, namazin se e falin krejt edhe normal, jam 60-at ose 70-at, edhe është ndoshta turp mos falem, thot, tamam, ta kem. Kjo është vëllazër shumë gjë problematike, thot Allahu xhelala. Lehum jannatun na'im, pra ata kanë me pat kopshte të kënaqësisë, pra kanë me pat xhenetin Allahut xhelala si shpërblim i imanit të tyre, edhe si shpërblim i veprave të tyre. Në komentin e këtij ajeti është një ajet tjetër ku thot Allahu xhelala: Tilkumul jannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun. Këto janë xhenetet të cilat ju i trashëguat si rezultati i asaj çka ju punuat. Jo si rezultati i asaj çka vetëm ju e besuat. Pra shumë njerëz e besojnë Allahun, mirë, po prapse pram nga ana tjetër ose i bëjnë shirk, ose i lanë gjërat bazike të islamit, më thonë e zhveshën veten e vet prej petku të islamit, edhe thot vetëm me goj kom me shpëtu të Allahu xhelala. Vetëm me këtë faktin se unë e festoj festën e Bajramit, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Ndërsa Allahu xhelala thot: Tilkumul jannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun. Këto janë xhenetet të cilat ju i trashëguat bima kuntum ta'malun. Prej asaj çka ju keni punuar. Thot Allahu xhelala në ajetin më poshtë: Khalidina fiha wa'adallahu haqqan. Në të kanë me qenë përgjithmonë pandërprerje, më thanë nuk ka vdekje për ato, nuk ka përfundim, më thanë përgjithmonë të shëndosh, përgjithmonë të ri, përgjithmonë në kënaqësi. Pra kjo është gjenneti Allahu Gjellara. Wa'da Allahi haqqa, premtimi Allahut i vërtet. Wa man yastaqu min Allahi qila, a ka dikush i cili është në thanurit e ti, më i vërtetë se sa Allahu xhelala. Ska. Wa'ad Allah. Kjo është premtimi i Allahut. Ne në mesin tonë, në mesin e rrethin tonë, shoqërinë tonë, kemi njerëz të cilët janë besnik, të cilët kur nuk e thënë premtimin. Mirë po Allahu xhelala, walillahi al-mathalu al-a'la, shembulli më i mirë është i Allahu xhelala. Pra, Allahu është më i vërtetë në premtimin e tij. Thanë Allahu xhelala nuk shtrembron për premtimin të cilën ju ka dhënë besimtarvi, i cili është hak. Edhe i vërtet. Wa huwa al-Azizu al-Hakim, pra ajo është i plotfuqishmi edhe i urti, pra kjo ajet edhe përfundon me diemrat e Allahu xhelala, pra i plotfuqishëm edhe i cili është i urt. Pra i urt në çka? Pra urtësia, domethënë ka shumë gjëra për të cilat inshallah do të flasim në ligjëratën e ardhshme se çka nën kupton urtësi. Një prej atyre definicioneve të cilat kanë dhënë për urtësinë është urse urtësia është ta bësh gjërën e duhur në kohën e duhur në vendin e duhur. Thonë ta bësh gjën e duhur, në kohën e duhur, në vendin e duhur. Pra kjo është një prej definicioneve të urtësisë. Andaj edhe, ndonjëherë ne s'kemi bereqit në disa veprat të cilët i bojmë kështu me radhë, edhe shpesh dështojmë në disa plane tona. Pse? Për shkak se ndoshta vendimin të cilin e kemi marrë nuk ka qenë vendimi i urtë. Nuk ka qenë, ndoshta ka qenë koha ta thuash, mirë po s'ka qenë vendi ta thuash atë fjalë të cilën e ke thonë, edhe ndoshta do të më thonë, është prish ndonjë punë kështu me radhë, kështu me radhë. Thot Allahu xhelala në ajetin më poshtë, me të cilin inshallah do ta përfundojmë. Khalaqa as-samawati bighayri amadin tarawnaha. Ai, pra, i krijoi qiejt bighayri amadin tarawnaha. Pa shtylla të cilat ju i shiheni. Çka ka thënë Imam at-Taberi edhe çka kanë thënë komentatorët rreth këtij ajeti? Pra Allahu xhelala na e demonstron këtë ajet fuqinë e tij. Fuqinë pakufishme, fuqinë absolute të tij. Thotë dhe ai i krijoi qiejt pa çka? Pa shtylla. Pra pa shtylla.
Ndërsa thot pashtyllat të cilët ju i shihni, edhe shumica e dietarëve, pra kur flasim për tefsirin e Taberiut, pra kemi parasysh se është tefsir 1100 vjet. Do thënë ky libër është 1100 vjet i vjetër. Pra kanë thonë se Allahu xhala ala i ka krijuar këta qiej, por se këta qiej kanë domethënë shtylla të cilën ne nuk i shohim. Pra shtylla të cilët nuk duken, edhe këtë, domethënë shumica dërmuese e komentatorëve, domethënë prej sahabëve dhe prej tabiinëve, kanë thënë se qielli, qiejt kanë shtylla të cilat janë të padukshme para ne. Wal qafil ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabba wa anzalna min as-samai ma'an fambatna fiha min kulli zawjin karim. Që domethënë, ndërsa në tokë ka hedhur, edhe në tokë ka bën, domethënë ka bon maja, më thonë është për qëllim kodrat, rawasije, më thonë kodrat të cilët janë me maje, e në temi dhe vikum, që juve t'ju mbaje të forë që ndrushëm, më thonë që të mos lëkunden i në tokë. Pra këta kodrat të cilët i shojmë ne, pra janë shtyllat të cilët Allahu Gjelala, më thonë, i ka bon këtë tokë të cilën ne jetojmë edhe ecim edhe vepry. Wal gjibale autada, ajeti që ka është në surën Nebe, ajeti 7, wal gjibale autada, edhe i bom kodrat shtylla. Pra këta kodrat të cilër ne i shojmë, në që se i keni pa edhe disa, më thanë, disa studime të cilët i kanë bom në shekullin e fundit, më thanë, kanë arën për fundim shkencëtarët, se këta, dhe më thanë, këta kodrat të cilët duken, jonë të dukshme, dhe më thanë, i kanë edhe ato rënjët e veta thellë në tokë. Pra i kanë rënjët e veta thellë në tokë, njëjt, domethënë sikur se është, domethënë 2000 metër, edhe në thellësi ka 2000 metra, domethënë ata rënjët e veta, Allahu e din më së miri, domethënë se si janë ato. Andaj Allahu xhala ala i ka bën, thotë i ka edhe i kemi bër në tokë, kemi bën domethënë kodra të cilët ju mbajnë juve që mos lëkundeni. Wa batha fiha min kulli dabba. Edhe bonin këtë tokë prej gjitha shtazve. Prej gjitha shtazve të cilët hecin në për tokë. U anzelna min e sama iman, edhe ne zbritëm prej qilit uj. U fembet na fia min kulli zaujin kerim, prej të cilit ne bom bim të cilët janë të mira. Pra Allahu Gjellera në përmjet këtyre fjalëve, na tregon fuqin absolute të ti. Fuqin absolute edhe të pakufishme të cilën e ka Allahu Gjellera. Andaj edhe në një jetë tjetër thot Allahu subhanahu teala: "Wa ma qadara Allahu haqqo qadri." Edhe ata nuk e madhruan Allahun me madhrim sikur se i takon atij. Ne e bëjmë namazin ton, hijmë edhe dalim prej namazit edhe harrojmë, domethënë, ata kemi atë frikë respektin kur hijmë në namaz edhe atë frikë respektin kur dalim prej namazit. Shumë njerëz hijnë me qeshur në namaz edhe dalin me qeshur prej namazit. Domethënë nuk e paramendon se përpara kujt ke dal, përpara kujt, domethënë kujt i ke bën sejdë. Nuk e kuptojmë madhështinë e Allahu xhallala, nuk e kuptojmë madhrin e Allahu subhanahu teala. Wa ma qadara Allahu haqqo qadri. Allahu vërtetën e ka thon. Kur thot, edhe ata nuk e madhruan Allahun me madhrim sikurse i takon atij. Pra edhe ne në namazin ton nuk e respektojmë edhe nuk e madhrojmë ashtu sikurse i takon Allahu xhallala. Ende më tepër duhet ta madhrojmë. Si ta madhrojmë? Si të arrijmë deri te ai koncentrimi që ne ta madhrojmë Allahun xhallala. Da madhrojmë kur da njohim librin e Allahut më mirë. Kur da njohim fjalën e Allahut më mirë, kur da njohim kudretin, fuqinë e Allahut, kur di njohim emrat edhe cilësitë e Allahut xhelala, atëherë padyshim se ka mëna urit edhe koncentrimi. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.